Pushimet janë kthyer në tragjedi për katër anëtarët e familjes Gushi nga Patosi, kur mjeti me të cilin po udhëtonin për pushime drejt Vlorës është përplasur nga një tjetër mjet, i cili po udhëtonte me shpejtësi te normave të lejuara. Viktime këtij aksidenti kanë mbetur Eduard dhe Silvana Gushi, vajza e tyre e madhe Anastasia Gushi, 14 vjeçe, dhe më e vogla e familjes, 9-vjeçarja Eva Gushi. 44 vjeçari Eduard Gushi kishte vetëm pak ditë që ishte kthyer nga Greqia dhe së bashku me familjen po udhëtonin drejt jugut të Shqipërisë për të kaluar pushimet verore. Edhe pse ishin duke udhëtuar konform të gjitha rregullave të qarkullimit rrugor me mjetin e tyre tip Toyota, në vendin e quajtur Kripa në aksin Fier Vlorë, makina e tyre u përplas nga pas nga një mjet tip Audi me targa AA107XX, ku udhëtonin tre të rinj. Përplasja ka qenë fatale për anëtarët e familjes Gushi, të cilët kanë dhëruar jetë në vend në makinën e shkatëruar plotësish për shkak të goditjes së fortë dhe daljes nga rruga duke bërë disa saltro. Kalimtarët e rastësishëm e kanë pasur të pamundur të japin ndihmën e parë anëtarëve të familjes Gushi, pasi kishin mbetur të bllokuar brenda makinës së shkatëruar plotësish, ku me shenja jetë shfaqe vetëm 9-vjeçarja Eva Gushi, por gjatë rrugës për në spital edhe ajo kanë dhëruar jetë, duke rënduar edhe më tej bilancin tragjik të këtij aksidenti. Të plagosur kanë mbetur edhe tre të rinjt, Igli Madani, Fabio Lami dhe Klori Selimi, që udhëtonin me mjetin Audi që shkaktoi edhe aksidentin tragjik. Për syri televizion, mjeku Edmond Breshani u shpreh se të tre të plagosurit janë jashtë rrezikut për jetën. Gjendja e tre çuna që janë aksidentuar paraqitet gjendje stabile. Ne në momentin e parë kemi bërë veprimet tona, i kemi bërë skaner, i kemi vlerësuar dhe njëri prej pacientëve ka dëmtime të vertebrës cervikale me luksacion, pa dëmtime medulare. Pacienti tjetër ka një shëmje të komplet të trupit dhe pacienti njëri nga ta është më lehtë me dërmishe në pjesë të fytyrës dhe të trungut. Dy prej pacientëve ne do t'i transferojmë në qendrën e traumës Tiranë sepse kanë njëri që është më rrezikuar që ka dëmtime të vertebrës cervikale. Pacienti tjetër i treti nuk do shtrohet, thjesht mori një trajtim ambulator dhe do jetë i lirë në anën mjekësore. Policia e mbërritur në vendin e ngjarjes ka nisur edhe zbardhjen e shkaqeve të aksidentit, ku paraprakisht dyshohet se makina Audi ka goditur nga pas mjetin Toyota, ku udhëtonte familja Gushi, por është ende e paqartë nëse ka humbur kontrollin për shkak të shpejtësisë apo ka pasur një përplasje të mjeteve për shkak të devijimeve në rrugë.